po të doja nga ana juaj tani një përmbledhje të asaj që po ndodh sot në qoftë se ka të reja. Po, të vënat e fundit flasin se protestat e grupimeve të policisë fashiste serbe në veri kanë vazhduar të thellojnë si thuash projektin e tyre për të manipuluar me qytetarët e rëndon të atje. Si do qoftë ato janë të intensitetit të ullë, sot ka pasur kryesisht në Leposavic, por betejë speciale e dezinformimit ka vazhduar. Sot kishim një pjesë të kësaj lufte hibride për mes cilës proklamoj se gjoja fori kanë ndaluar kalimin e trupave speciale të Kosovës në rajonin e Leposavicit, që u demantua nga policia e Kosovës. Qështë vërteta që dje e tukje, pra brenda këtyre 24 orëve të fundit, më shumë kemi luftë speciale kundër qeverisë Republikës Kosovës dhe përgjësisht dhe në veçantë i kryeministit të Republikës, se sa ndër një aktivitet specifik në teren. E filluar nga konferenca e djeshme e gjatë që imban zakonisht presidenti serb, e cila në fakt ishte krejtësisht e përqëndruar për çështjen e Kosovës, e në kulm të cilës ishte vajtimi i presidentit serb se gjoja vazhdon persekutimi i popullsisë civile serbe në Kosovë, në veçantin veri, natyrisht është demantua nga raportet e EULEX-it dhe nga raportet e medjave atje, dhe kjo është edhe arsye pse janë sulmuar medjat ashpër së fundmi, deri te paralajmërimi se meq kryeministri i Kosovës është i përqendruar të provokoj me luftë, atëherë ne do t'i përgjigjemi. Kjo është betejë speciale që ka bërë ai dje dhe duke fyer madje edhe Ulexin, edhe institucionet veçanta ndërkombëtare. Por për fat keq kjo betejë nuk vazhdon vetëm në Beograd, edhe në mediat, një pjesë një lagje e medjave që me sa duket janë pjesë e Sputnikut rus, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tiranë, vazhdojnë këtë luftë speciale.